Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit ka nisur këtë të njëjtë prishjen e objekteve të dëmtuara nga tërmeti i shkatrimtar 26 nëntorit. Padromat kanë shembur shkollën 9 vjeçare në fshatin Derven të Krujës. Bëhet e ditur se në Kruj do të prishen 5 shkolla, një kopësh dhe një qendër shëndetësore. Sipas një oftimi të inspektoratit, objektet që shërbejnë në infrastrukturën shëndetësore, arsimore si dhe banesa, pasakt ekspertizave të theluara, të kryera nga specialistët kanë rezultuar të dëmtuara rënd dhe të rrezikshme. Aksionet për shembjen e ndërtesave do shtrihen në bashkim Vor, Kamës, Shija, Kavaje, Kruj.